Dhe kemi kaluar në një moment tjetër të jashtëzakonshëm. Mrekullia vetë ndodh që fëmijët tanë gjithandej eksplorojnë, gjithsesi tregojnë talentin e tyre të rrallë edhe atë gjenetik. Dhe presim sigurisht rezultatet e jashtëzakonshme edhe nga emra të tjerë përveç Rita Orës e Dua Lipës, po kur paraqiten këta emra na bëjnë më se krenar. Na bëjnë më se krenar sepse konstatojmë se absolutisht në shqiptarët kemi çfarë për të thënë, për të dhënë, vetëm ka rëndësi pistat, mundësit, porta, dera e hapur, mundësia që na japin. Do të vi sonte një djalosh i mrekullueshëm, një talent i rrallë që për vite të tëra e keni përcjell, që në gara të ndryshme për zërat e bukur në Shqipërinë, më në Kosovë. Zonja e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, John Muharremaj. Hajde, John. Bëhet shumë qefi. John, ata jepin dorën litër apo akoma këtu në... Ja bojnë nga shqiptu. Akoma këtu në ju, a? Sa bukur je vesh. Faleminderit, që duhet pak këtu tradicional. Tradicional, Më pëlqen shumë kjo tradicioni i Kosovës. Po normal. Ku ke marrë? Kush ta ka sjell këtë? Këto e kam bli në Prizren. Në Prizren. Po, vend shumë bukur. E ke ble për veten tënde? Po, e kam bli për veten Që teme. ku do që të paraqitesh, ndjesh mirë? Po, komplet. Kur prezanton elemente shqiptare? Po, normal. Kur se thojnë unë e kam- Albanian, Albanian, U kon dhe Albana, kur jam kon më i vogël, e din ka njëherë s'dish edhe nga ku je, se babin e kam nga Gjinocit, që tonë afër Suarekës, mamin e kam nga Tirana, edhe unë kam linë në Zvicër. Ani këto gjithë kulturat ka njëherë e hupish vetën nga ku jam, ku vetë vi, ke lind në Zvicër, po me vetë John Muharremaj për nga jethet nga Shqipnia. nga Shqipëria e vërtet ajo e Ajo madhja, Shqipëria, çfarë e duam, Po, edhe çfarë duhet jetë. Po çështu. Atë flasin shumë babi dhe mami për Shqipërinë, për shqiptarët gjithmonë. Po gjithmonë normal, babi ndjek kanalet e Kosovës, edhe mami flet për çka ndodh në Shqipëri, normal do të më ndjek, çështu. Sa më mirë. A di çfarë mozaiku i bukur i mirë flen tek ty, edhe si gjak, edhe si qen. Edhe po këtë gjuhën, a ma shumë ka ndiku mami te babi? Me këtë akcentin e quajmë gjuhën standarde, se dorën zemër, nga Shqipëria, më flasin më rrjedhshëm, man. Po, tani unë, mami ma ka mësu më shumë toskërishten, babi gegërishten, kështu që ka njerë normal në përzijet edhe... Ti e ki gjuhën unisuar, se tash i të dyja, të dhatë. Po, dhe kështu që po provoj sa më mirë me fol, edhe ka njerë ngatrohem edhe ju ka njerë për shpesh herë, po do të me abo diqysh. Jo, Edhe, për mua është e rëndësishme ta di edhe gjuhën shqipe, se kur e din prindërit e mi, për mua është edhe normale të di gjuhën nga ku i kam rënjet, kështu që është normale. A rënjet për cilat je krenar, sigurisht, ha? Qysh më A fal? rënjet për cilat je krenar? Normal. Sigurisht. E po mirë shumë. Po, megjithatë për me bosha ka pak, kush flet më shumë në shtëpi vërtet, babi apo mami? Në jetën e përditshme flasin gratë gjithmonë më shumë, po. E kanë ata gjithë, e kanë kohën, kush e ka edhe kështu. I kanë harmonizua, i kanë balancua. Janë harmonizuar mirë. Kush sa ka me fol? Sa fëmijë jeni? Jena 2. Unë edhe vllai jem që është pak më i madh Arditi. Se prap shqiptari janë treguar, djem pa djem kanë kërkuar, se? Qështu. Edhe John Muharremaj, tingëllon shumë bukur. John sigurisht nga John Kastrioti ta kanë lënë. Po, ma ka lënë nga John Kastrioti se më ka mësu edhe babi më kanë thonë, mos harro mas një eroje, është gjithmonë edhe baba i vet, është gjithmonë edhe familja i vet që e bën atë hero. Kështu që genius, gjako është arbëria. Kështu. Sa bukur. Mirë, i ke kap fjalët e babit, ha? Do me thonë, gegërishtën po thush, apo... Komplet, në përgjithësi e ke... Se, ma John, ti flet jashtëzakonshëm bukur. Paraqitesh ke ardhur me elemente shqiptare, se je lindë e rrit në Zvicër dhe edhe unë edhe ty e kuptojmë që dinamika e atij vendit bën për vete, kudo që t'jesh. Sepse tashi kur thamë unë shkoj te shtëpia, e kam një shtëpi këtu në Prishtinë dhe shkoj aty. Kur thot Gjoni po shkoj te shtëpia, mundet me shku edhe në Kosovë, domethënë edhe në Shqipëri, edhe në Zvicër. Po dhe, për ato po të them, jam përzi shumë kur jam kënë ma fëmi, se Ma ke ba me Hilevic. Ti 3 vena unë vetëm një, Megjithatë, edhe unë i kam bë 2. Prej 2-ve i kam bë 1. Edhe unë jetoj në Shqipëri. Se kështu a duhet, kështu thamë. Jam në Prishtinën e Shqipnisë.
Mirë. Kështu është super. E po bukur shumë. Po zërin, prej nga e ka trashëgu Gjoni? Kush këndon? Mami, babi, gjyshja ka mami, gjyshja ka babi, apo ka erdhi kjo? Ka erdhi se kur jam kënë më i vogël desha me gjithë naj pasion kështu do me thonë sekret fëmijët shkojshin bëjshin plotsene futboll qështu edhe unë kur gjohet që i thash hajtë ta provoj edhe unë se edhe unë kam drejt me provu naj aktivitet edhe erdhi kështu muzika një herë fillova me piano edhe tani kur ka ardhur gjyshjem për kështu pushime më ka thonë a mund ta këndojsh këngën time e preferuar po unë thash po gjyshi unë asnjëherë s'kam kënu tha hajtë provoje vetëm ma bë këtë qef e thash tani hajtë ta provoj Cila ishte ajo? Ishte Can't Help Falling in Love Elvis Presley. Dhe? Se gjyshin e kam. Mësova për gjyshin, a? Po, kështu që e mësova për gjyshin edhe ka të shumë më koni emocionuar, do me thënë filloj me qarë, edhe unë për mua figurën e gjyshin e kam të fort edhe kështu, për mua thash kur e pash që u emocionu gjyshi, thash do me thënë ja arrita me bona i sen të mirë, këto s'duhet me lon, do me thënë. Edhe më tha gjyshi, mos e le muzikën, hajtë vazhdoje, mësoje, edhe kam përpunu mes kështu shkollave muzikës, me kështu konservator, atje i thojna në Zvicër. Po, konservator. Edhe vazhdova për lirik, edhe pastaj u kanë erdhi ajo koha me zgjedhja më shumë lirika, më shumë këngë qyshe du, edhe unë kuptova që ajo që më pëlqente më shumë, u kanë me marë Thaj, që me thonë, me bon sa më madh paletën, sa më shumë gjyra, me digju këngë muzikës, Shqipnis, të Kosovës, nga Zvicra, nga gjdo vendet edhe kështu Kosmopolit, po de. Kosmopolit pastaj, ja? Edhe kështu e kam për mua, kështu e ndjej që jam kështu ndryshe nga tjerët, se besoj edhe kam këtë fat që kam lindur edhe në Zvicër, edhe që e kam prindërit nga Shqipnia, nga Kosova, kështu që do me thënë, unë dihem shumë i lumtur me gjithë këto paletat e ngjyrave dhe për ato kam vazhdu që shtu edhe me mësu muzikën gjdo loj, gjdo zhondra. Me i veçan, po me më shumë mundësi paraqitje, po se, dhënë ti në ta ka dhënë zoti, po të tjera pastaj i bën vetë Gjoni, me pregaditjet, me punë, me të gjitha këto. Tani je në shkollim në çfarë viti? Shkollë ke shku në fakultet? Kam pas qëtash me shku në shkollë të lartë për arsim, për me u bo mësus. Po, do me thënë unë e bora pauzë se kam pas këtë vit me i përfaqësu Zvicrën në Eurovision. Kështu që s'kam pas mundësi edhe shkollë edhe muzikë s'ka pas me bërë. Tu doja të dilja, edhe s'kemi shumë të drejt me dhona atë klipin, barëm si video, regjia po në jep në këto momente, klipin e tuaj me të cilën për krenarinë e shqiptarve ke pas me prezentu Zvicrën e jashtëzakonshme se mos harro. Fituesja e fundit Eurovisionit nga Zvicra Celine Dion ishte. Ai ta shohim Celine Dion a më mashkull veç. Këtë vit, në vitin 2021 Angela Peristerin nga Shqipëria do të jetë edhe John Muharremaj from Switzerland. Do të jetë jashtëzakonshme, Kjo është me duar profit. Ishte e vështirë konkurenca? Po, patjetër, ishte shumë e vështirë edhe... Si ka rjedhë krejt ajo? Keni konkuruar fillimisht? Unë e kam pas bon The Voice in France, ka 2 vjetë, edhe do me thonë, kur mbaroj The Voice, kam dalë në pozitë mirë në The Voice, edhe më kam thirrë në Zvicër, a mund me bon një kamp kështu të shkrimit muzikor, ta shkrujmë një kongë. Edhe kemi shkrujt kongën, edhe tani ishim një nga 500 deri 600 njerëz në konkurrencë. Edhe kanë pas edhe mundësi vetëm me të marrë ty si zon ose vetëm këngën tone me tjetër kanë, kupton? E ty ja morën si kënga si zon? Mua më kanë marrë të dyat. Ja, po kjo e bukur Gjan, sa e bukur. Absolutisht, edhe si këngë edhe si zë jashtëzakonshëm. U bë mirë që në periudhën e pubertetit nuk e humbe zërin, do më thonë vazhdoi. Ke pas vështërsi në atë periudhë? Po, normal është, do me thonë, zoni ndruhet edhe nuk ndruhet vetëm një herë. Ka ca ndrime, ndonjëherë shkon deri 3 herë ndruhet, sikur zoni e femrës që njihet më pak, po do me thonë, kam unë përpunu sa më shumë për me i rujt ato të lartat, notat e larta që më bajnë edhe mua të veçantë, edhe do me thonë ato që janë më zonë poshtë, kështu që punoj sa më shumë që mos të hikin se mos me punu
Ikin, Ikin, ata, po normal. Absolutisht. Shiqo, karriera në këtë showbizin e madh, ku unë jam shumë i bindur që doja dalish. Do ta kemi emrin e tretë në botë që do të prominoj së shpejti. Unë tash mezi po e pres Eurovisionin që vjen. Edhe për Angelën, po me thënë të drejtën edhe për ty. Faleminderit shumë. Ja shëndru në një yll më Gjan. Edhe si pamje dhe tregoj gjyshit thuj, e deshe shumë Elvis Preslin? Ja, ku e ke. Veç format tjetër, pak më zeshkan, më. Kam e ardhë shumë qef, se kur vjen nga ty, dhe me thënë ala më shumë qef. Të lutë, po jo, e vërteta është ajo, kur e dëgjon zërin, kur është e jashtëzakonshme se, e jashtëzakonshme është për faktin që ta ka dhënë Zoti, se ti e din që shkathësit janë edhe që ti ka dhënë Zoti, po nuk ti dha kot. Po kur punon, a i fati që është dikun të prit gjonin, veç me pun kimi gjithë, se me ba me mbet nuk do ta gjesh. A ke pas koncerte kështu në për Zvicër? Kam pas koncerte, edhe sidomos kur u bën, domethënë kur u anoncua Eurovisionin që unë kam e pas me marr pjesë, kam pas shumë koncerte në gjithë Evropë, kam pas edhe për shembull në Lituani, festival 20.000 njerëz, kështu që domethënë ishte shumë mirë, po vetëm që për nga pandemia jonë që është na shkatru kryt jetën. Ishte fat jo i mirë, po mirë që shkuan, tash i ke shku vitin tjetër, në 2021 do t'ju shohim. Ato që janë kanë organizohen për vitin tjetër, hajtë se do me thonë për bëhen, rëndësia më e madhe ta kem shëndetin kryt familja, kryt njerëz të mirë. Absolutisht. Kështu. Ajo do t'jetë një pistë, një vend, një shesh ku Gjoni do ta tregoj veten, po kjo nuk do të thotë se do të ketë pista dhe vende me ka 20.000, 30.000, 50.000, 100.000 që do ta shijojnë zërin e bukur të Gjon Muharremait. Mirë, po përgatitjen përveç si mësues, normalisht do vazhdosh në konservator të lartë? Do kisha qef, po tani karriera muzikore është si që është edhe, do me thonë, inshallah bëhet, po ka njerë shkon shumë shpejt që s'ki ku as me maru, do me thonë, për muzikë, se tani koncertet, thrisin, tani albumet, shkojnë shpejt kështu gjëra, sidomos tani që edhe kam gjetë një shtëpi diskografike, kështu që... E ke gjetë shtëpinë diskografike? Po, në Francë. Që do kujdeset për karrierën tënde. Edhe kjo është për ta duar të pjesë. Faleminderit shumë. Absolutisht. Ne do të mësohemi të kënaqemi, të lumturohemi me sukseset e fëmijëve tanë, e djemve dhe vajzave tona që po shkëlqeni aq bukur. Po jo në Zvicër keni hyrë në dominancë tani në për banka, në për shkolla, në për universitete. Disa kolegu im universitar, doktorat të zot janë për gjithandej. Ti ke miq edhe babaje dhe doktor Nejat Rustemin, e erën, e kaltrinën, kam pas kënu me erën, i lirën, e majmen, po, e kena kënu bashkë kështu moje bukura more dhe... Moje bukura more, shumë e bukura. Më thuaj kështu, Gjon, a do bësh grup? Grup, do me thonë unë e kam grupin tim. Apo do bësh solo karrierë? Solo karrierë sigurisht që... Unë besoj solo karrierë, do me thonë e kam zgjedh këtë dig, po tani nuk dijet si të shkon jeta, kështu, unë kam qef shumë kolaboracion, kam qef me punu me njerëz të tjerë, se unë për ato edhe bëj muzikë, për me përpunu me tjera artist, me tjera kompozitor, autor, kështu. Po, sigurisht. Kështu që unë me qef... Nuk isha fjale nëse bën një grup instrumentistësh, si djali bukur që je kështu, bëje një grup instrumentiste, femra. E merë dhe erën dhe bukur me gitara, aty. Po, pse jo? Një grup femra të bukura, pse jo? Edhe ky Elvis Presley gjyshit, me çmendu janë pastaj, Po, mirë. Kush e disa vetë vrasjet do t'i kemi pastaj. Po mirë, moje bukura more. Këngët shqipe, të pëlqejnë të gjitha, apo i ke kështu të piketuara të jugut, të Shqipërisë mesme, çfarë këndon? Për shembull kur e kam kompozuar një këngë babi, e kam thirrë një këngë, kam kompozuar, e kam marrë frymëzimin nga për shembull muzika labe, se i kam thënë gjyshës ka pasur gjyshja për pushimi, thash, a ke mundësinë me më tregu që lloj këngë dëgjon, kështu që edhe mua do me thënë marrë influencë të kjo muzikë edhe
Edhe do me thënë sa më shumë siç e thash përpara, për mua më e rëndësishme është sa më shumë me pas në xhep, do me thënë një herë këngë muzikore Shqipërisë, një herë nga Zvicra, një herë nga Gjermania, nga Anglia, edhe çto për mua ishte shumë e veçantë, do me thënë me vetë gjyshën qa muzike dëgjonte edhe më tha dëgjoj këto këngë labe. Edhe kam dëgju edhe më pëlqen shumë, do me thënë këto muzikat polifonike, zona të këtumit, ka shumë artiste që më pëlqejnë, edhe këtu, edhe sidomos edhe do me thënë të vjetër, s'du me ofendu kërkënd, po edhe artistet më të vjetër, edhe do të më që janë më të ri që janë generacioni im, i dëgjoj. Nga këtu edhe nga Shqipëria edhe nga gjithanej. Kënga juaj, në të cilën pretendoni me bo karrierë, si mund quhet? Pop, folk, pop rock, është më shumë pop, hip hop, R&B, pop më shumë, është më shumë pop, po. Edhe unë i kam në qef pop. Edhe zakonisht këta bojnë amin. Këta i mbushin stadiumet kështu në bised edhe me platorin, me djalin tim, kur i tham, Justin Timberlake, Justin Bieber, i tham, po veç a i bën 100.000 veta, këto të tjeret i bëjnë nga 30, 40, 50 mijë, kështu po, bukur shumë. Më e bukur amore, e për mene që e keni këndu me Erën. Për shembull, si bën? A bëjmë pak a cappella. Hajtë të provojmë, po. Edhe ja u themi të gjithëve se kur themi na a cappella njerëzit pyesin si. Një këngë që nuk përcillet me instrumente, po e këndon këngëtari, kanë kënduar shqiptarët, e ke dëgju? A ke lexuar po të ka fol babi. Në kanë këngë për kryokrahu i kanë thënë ata a cappella. O i thonë tonë. A cappella është kjo? Po. Pa instrumente, pas. Për një me, zonë polifonik, kështu, plot zona bashk. Dhe, po, e kam digju edhe ato këngë me Çiftelin, do njëherë vetëm edhe pa Çifteli e banë, do me thonë është zoni që është shumë i rëndësishëm edhe, po, e kam digju shumë qështu këngë edhe. Unë shpresoj që në hitet tua të arshme si yll botror, keme në tabanin e muzikës keme futë dhe diçka shqipare së është bukur. Pa tjetër, ritëm Çiftelia, a Tupanasha, a kështu. Tupana kam bo, dhe me thënë, i kam qitë edhe ca këngat e mija i qes Tupana, se besoj që ka një energji shumë, muzika e këtuit edhe Talavaja dhe muzikat popullore ka një, do me thënë, një shpirt shumë të nxehtë që të ngrof, do me thënë, kur futish Tupana në muzik, del muzika shumë ma që me qef kështu, me kërcim edhe, po e përdori Tupanën, se më pëlqen edhe shumë si instrument. Po mirë këtë Talavan, ku e ke takune, për të mramit që babi dhe mamit kanë qu gjithmonë kështu, se pa tjetër, janë mbledh shqiptarët, edhe ne, sigurisht, do shkojmë për festa kombëtare, sigurisht, tash pak, flamurin, e keni kry me flamurin me Shqiponi, e keni për të dy të vlenë, kështu nuk. Po. Banë edhe këtë Kosovës me qitë ka ere, se shtetë jene, kështu nuk. Normal. Te kjo Talavaja të të bëj me qesh, doktor në gjatë Rustemi, tha, mos na bani muzikë Talavaja kështu, dhe në një mbrëmje ku ishte ai kur filloi ai ritmi pak Talavaja, the, drejt që marr tha, po ç'është trupit kthen. Ç'shtu, për një me ç'shtu. A për një me kështu është, a? Ç'shtu, tamam. Mirë, a bashkëpunon me ndonjë kompozitor, me ndonjë muziktar, këngëtar nga Shqipëria, nga Kosova? Valla okazionës më ka ardha lo, se unë, që me thonë, është karierë shumë e ri për mua, që tash për momentin. Okazione, ha? Kametar, pas ti emisioni kametar, pa tjetër, se tashi, ty të duket mjaftueshëm që je prezent, po një zë, edhe një njeri suksesshëm si puna juaj, do të jetë pak më shumë prezent në botën shqiptare. Nëse ti s'ke kohë, na duhet më ardhë më të marrë. Sepse është gjë e bukur që na ndodh, është vlerë, John, një vlerë për cilën na duhet krenohemi. Më fal që po ta them kështu, po është e jashtëzakonshme. Kjo është e bukur. Ku ati gjejmë ti bëjmë si ty edhe shumë të tjerë gjithandej. Po nëse do të bashkëpunoje, me kë do të bashkëpunoje për të bërë një këngë ose të shi... A i ke yje tua në Shqipëri apo në Kosovë që i adhuro, që i do... Ka zëra që më pëlqen edhe shumë, tani duhet edhe me ditë me stilin, qa stili, do me thonë qa zhendra e muzikës, se unë për shembull eksperiencë nuk kam këndua si herë Talava, ose kështu që, ose hip-hop s'këndoj shumë, kështu që do me thonë duhet edhe me... Do të me pa unë për mua e më e rëndësishme është njeriu që me kanë po bashkëpunoj, se tani muzik bëhet, okej muzik, unë më shumë e kam të rëndësishme njerin që ta kem të vërtit për para mesh, edhe që do në me bo muzik të mirë me mua, edhe tani
bashkëpunimi bëhet, s'kam ndaj domethënë ndaj emër që shtu që m'vjen, më shumë është tek sinqeriteti i bashkëpunimit. Po këto yjet, me që jemi edhe të hip-hopi, po edhe të popi, i njef? Të Kosovës, të Shqipërisë, kështu? Si emër kështu, për shembull Kida e dëgjoj, ose kështu që kam dëgjuar Era i Strefi, Nora i Strefi, edhe kështu, po, edhe pak ma herët Gjenta Ismailja, Adelina, edhe kështu, do me thonë, i kam dëgju, do me thonë i ke në vizion. I kam, tani është e komplikume, se ditë që është me thonë, me kanë muj me bashkëpunu, me kanë... A do të synosh të këndosh anglisht më shumë? Se ju jeni nga pjesa franceze, atu se keni problem. Kështu që normalisht këndoj frangjisht, se do me thonë, gjua e parë që e kam mësu është frangjishtën, faktisht që kam lind atje dhe në shkollë e kam mësu. Tani për mua, si që thash përpara, shumë e rëndësishme u konë të mësoja dhe gjuhën e babit e mamit. Kështu që këndoj për mua gjua është shumë e rëndësishme, po edhe në muzikë, do me thonë, unë këndimin e kam, do me thonë, më pëlqen më shumë melodijat kështu senet. Tani këndoj edhe shqip, këndoj edhe anglisht, edhe frangjisht, po tani do me thonë nuk është scena më rëndësishme për mua është të këndoj edhe ta kem lirin, të këndoj, ta zgjedh melodijen, tekstin edhe kështu sene. Tashi, puna me produksionin sigurisht do t'jetë me veçantë, do të ndërtohet pista e suksesit e veprimit e kështu. A cappella, moje bukura. Moje bukura, more, si të lashem as të pash. Moje bukura, more, si të lashem as të pash. Si të lash, si të lash, si të lashem as të pash. Si të lash, si të lash, si të lashem as të pash. Faleminderit, e kam harru. E di se një farfati të ngjashëm të shpërndarjes, po tani bota është shkurtu, prej Cyriut, prej Gjeneve, prej Bazeli, prej ku do qoftë që fluturon në Shqipëri një orë gjysë i ke, apo në Prishtinë një orë gjysë edhe se kemi problem. Por kur arbreshet për shkak të dhunës ikun në Itali, Morea është tani në Greqi për fat keq, Morea është shqiptare, i këndojnë moje bukura mëre, si të lash, e mas të pash, e bukura është se du t'i vizitosh Arbreshet andej. Shpresoj në një koncert madh, kur ta din që je shqiptar, ata flasin akoma pas 600 vjetëve flasin bukur shqip. Edhe kjo është e bukur. Po ja, si puna juaj që lindë rrit në Zvicër, po flisni bukur, e këndoni bukur, e mbaheni shumë krenare për... Mirë Gjon, ishte shumë bukur që të kisha sot, të falenderoj mikun tim, Shaban Rexhepallarin, që u bo sebeb të kam musafir në Odeon. Faleminderit shumë se edhe unë shumë jam gëzu që po vi që tu edhe po përshëndes gjithë familjen time, gjithë me familja Muarrema nga Gjinoci edhe më bëhet shumë qefi që jam këtu me ty se je një artist i madh këtu edhe më bëhet shumë qefi se jena po kur isha shumë fëmijë, do me thënë kam pas këndu moje bukura more me Era Rustimin, do me thënë në Gruyère, në Zvicër, kështu që ka shumë kohë, po qëtash u rrita, ndroj koha edhe faleminderit shumë që po mbajsh, që po m'japish fuqi, do me thënë edhe që po m'alesh, do me thënë këtë vizibilitet edhe në Kosovë edhe shumë bëhet qefi. Me vërtet faleminderit. Unë jam se i bindur që gjithë shikuesit shqiptar do t'jenë shumë të lumtur që të panë sonte këtu. Do t'jenë shumë krenar që do na përfaqësosh në Eurovision, se ju e përfaqësoni Zvicrën, po na si gjene, si gjake, si shpirte, si dashurie, na përfaqëson neve shqiptarëve dhe ne do t'jemi më të lumturit në botë që e kemi Gjon Muharrema, përfaqësues të Zvicrës në Eurovision.
Edhe sigurisht nuk do të të lëm të na shkosh pa na kënduar edhe diç tjetër, se pak a shumë folëm. Unë kam dëshirë gjithmonë të mos i lë bashkëbiseduesit edhe miqt edhe mysafirët që vinë ti thonë të tëra, se pastaj mbyllet aty. Ti duhet vish të na flasësh. Pra, po. pas suksesit në vend të parë ose të dytë në Eurovision, do të na vish prapë në Don. Ani me gjithë që. U lidhë dhe rima, në Eurovision do të na vish prapë në Don, ha, John, ha? Kjo do t'jetë jashtëzakonshme. Pak a shumë, ekipi im, na i thujemi bal. E ke dëgju fjalën bal? Ju. Jo, ha? Bal internacional. E ke? Kështu do me thonë. Bashkim Bali na ka përgatit pak a shumë edhe pianon edhe mikrofonin dhe nuk dua të letë na shkosh pa na kënduar edhe diç që të shijojmë këngën tënde, po edhe atë virtuozitetin tënd në piano që e ke fillu që nga fëmiria, edhe që duket sikur e ke punë amaneti, jo vetëm nëse babës, po edhe gjyshit e gjyshit që e kanë kërkuar që Gjoni tyre, dhe sigurisht je ëndër e tyre e realizuar, ha? I shpresoj edhe inshallah po më thuajnë që janë krenarë gjithmonë për mua, po mua më bëhet shumë qifi që ata gjithmonë më kanë mbajtë edhe më kanë dhënë, që me thonë, kështu dashurie dhe fuqie dhe për me shku sa më larg. Po prandaj dhe familja Muharrema edhe gjyshi edhe gjyshja në Tiranë dhe gjithë shqiptarët vërtet le ta dëgjoj në vazhdim, edhe unë do të qëndroj afër të Duar Trokas. Yllin shqiptar që po shkëlqen, që erdhi si meteor, se vinë disa si meteor dhe fiken. Ti na erdhe si meteor që na u shndrove në yll tani dhe ma presin vesh shkëlqimin që të na ndriqosh mbrëmjet muzikore ku na themi, kjo është yni, Gjon Muharrema, ja? A këngë e piano, shkoj bashkë. Hej maestro! Kështu që do të këndoj këngën që kisha pas me përfaqësu Eurovisionin, është këngë frangëzisht, kështu që inshallah i pëlqen edhe këtu njerëzve. Po patjetër, bile do të dëgjohet shumë shumë. Edhe do të votojmë. Po ç'a na ke bën, se tash duhet me i da votat. Mirë, po shqiptarët e Zvicrës nuk kanë drejt që me votue me të votu ty, e votojnë Angelen. Na do të votojnë aty. E po, ja kena gjithë. Pourquoi la pluie et les nuages aussi, et les nuages aussi? Pourquoi le soir tu t'endors dans mon lit, tu t'endors dans mon lit? Non. Pourquoi on dort si loin de la famille, dans un autre pays? Non. Pourquoi la mort vient après la vie, vient après la vie? Je donne ma langue bouchée, écoutez-moi. Pas de langue de bois, répondez-moi. S'arrêter, sans jamais s'arrêter. Pourquoi on prie, chacun de son côté, chacun de son côté? Non. Pourquoi je suis ici étranger, là-bas étranger? Non. Pourquoi mon fils partira sans été, partira sans été? Je donne ma langue bouchée, répondez-moi. Pas de langue de bois, répondez-moi.
Faleminderit shumë.